2-vjeçari shekspiran është projekti prezantuar sot nga Teatri Eksperimental Kujtim Spahi Vogli në një dalje për mediat. Drejtori i tij, Kiçolondo, e ka vlerësuar institucionin që ai drejton si teatr jo burokratik, duke prezantuar edhe projekte teatrale. Teatri Kombëtar Eksperimental do të funksionojë nga pikpamja organizative si një teatr jo burokratik, si një makinë shpejt, duke shfrytzuar të gjithë energjinë e krijuesve dhe interpretuesve të rinj. Do të çelim teatrin e aventurës, teatrin për adoleshent, kemi teatrin e oratorisë publike. Drejtori Londo bëri të ditur se në skenën e këtij teatri do të ngjiten jo vetëm aktorë regjisorë të njohur, por edhe ata të cilët nuk janë ngjitur asnjëherë në skenë. Dyvjeçari do të jetë shekspiran, do të kemi dy nga kryeveprat e tij, që janë Hamleti edhe Macbethi. Krasë kësaj do tjetë Qehov, tre motrat, do tjetë Arturo Ui, Shiko Kush Erdhi, edhe Gënjeshtër për Gënjeshtër. Teatri Eksperimental Kujtim Spahi Vogli, gjatë sezonit 2-vjeçar artistik do të performojë edhe në pedonalen Murat Toptani, duke këthyre të si pas Londës në një skenë argëtimi.